Ishte shumë e vështirë, kam vuajtur, Rudina Dembacaj të regon si e projetoj divorcin. E ftuar mëngjesin e sotëm në Wake Up, Rudina Dembacaj pranoj për të parë se është ndarë nga bashorti saj, Alexi. Aktorja shumë e dashur për publikun, u shpresë se prej muajt mars, ata janë në proces divorci dhe se kjo periudhë ka qenë e vështirë për të. Kam filluar një proces divorci që në muajin mars, por unë dhe Alexi kemi një mrekulli që quhet Victoria, dhe sigurisht jemi të dedikuar ndaj vajzës. Kemi respekt ndaj njëri tjetrit. Është e vërtet që po divorcohem, tha Rudina e më pas tregoi se kjo periudhë nuk ka qenë as pak e lehtë për të. Është shumë e vështirë të rrisësh një fëmijë duke pasur shumë impenjime dhe duke ndarë kohën me të atin, Alexin. Projektet e mia janë shoqëruar me shumë trazira shpirtërore, me shumë vuajtje sepse nuk është e thjeshtë. Kam patur shumë ankth, stres, por kam zgjedhur të impenjohem më shumë në punë që ta kaloj këtë periudhë, tregoi Rudina.